Pra, prodhimi është edhe një deklarat nuk arritën do të prodhonin si që deshi Ukraina. Pra. Para samitit vjetë, presidenti Zelenski ka kërkuar zyrtarisht shtetit shqiptar që të ndaloj ardhin e turistëve rus, me justifikimin që ata që po navrasin fëmijët në Ukrainë, bëjnë dhe pushime në brigjet shqiptare për të relaksuar. Dhe ajo nuk u pranua pra, nga kryeministri Rama. E dyta, unë besoj se zoti Zelenski nuk e kupton, pa tjetër që ai e kupton, se është politikan një kalibri ndërkombëtar tani, që i kupton dhe lobin, që ndonjëherë dhe i duhet që të vi, po kishte ardhur në gojën e ujkut që quhet Open Balkan. Pra kishte ardhur këtu në një summit që do drejtoj dhe do mbaj nga një kryeministër që këtej do të mbështesi Ukrainën me simbole, me lule djeli, me atë karizmatikën e ti që mundohet vjedhi skenën. Por në fund ditës ka vla Aleksandr Vučić që erdi dhe bëri zotin e shtëpis në summit, duke ndryshuar dhe deklaratat ashtu si që i donë dhe ashtu si që i paralajmëroj media serbe.